Kanë kaluar mbi 25 vite që nga rënja e komunizmit, por politika dhe shoqëria shqiptare nuk ka bërë ende dekomunistizimin e saj dhe rehabilitimin e kategorisë ish të përndjekurve politik. Drejtuesit politik të pas viteve 1990 kanë qenë më shumë një zjatim i regjimit komunist dhe jo një frymë re politike që synonte të pastronte shoqërinë dhe politikën shqiptare nga elementet e ish regjimit të shkuar dhe për të mësuar gjithçka që ndodhi në 50 vite. Në vend që media, politika dhe shoqëria të shkojë drejt transparencës dhe njohjes të së shkuarës, ajo ka bërë dhe vazhdon të bëjë të kundërtën, ta paraqes atë si një periudhë të ngurtë historike pa u përballur me faktet. E veja diktatorit Enver Hoxha, Nexhmie Hoxha, vijon të portretizohet në intervista televizive si një element i së shkuarës, por as pak për funksionin dhe rolin e saj në krimet e komunizmit. Jo vetëm unë, po u siguroj që shumica dërmuese e çdo njeriu që ka sensibilitet për ligjin dhe ligjshmërinë besoj që preket kur shikon të tilla dalje publike, të tilla portretizime të Nexhmie Hoxhës apo të gjitha tyre që kanë qenë në vit par të terrorit komunist. Unë them këtu problemin nuk e ka as pak Nexhmie Hoxha, përse Nexhmie Hoxha e është, por problemin këtu e ka në gjykimin tim gazetaria, dhe specifikisht çdo gazetar apo media që e portretizon Nexhmie Hoxhën si kur t'ishte jo e veja e diktatorit më të përgjakshëm që ka pa historia e kombit ton, po si kur t'ishte e veja Skënderbeut apo Ismail Qemalit. Drejtori Institutit të ish të përndjekurve politik Bilal Kola thekson se politika shqiptare ka dështuar për gjatë këtyre 25 viteve që të bëjë transparencën me të kaluarën. Hapja e dosjeve sipas tij, edhe pse është e vonuar, është një lëvizje në këtë drejtim. Kjo klasë politike shquhet për 25 vite me radhë mos bërjen e transparencës në të shkuar. Rehabilitimi moral i kësaj shtrese natyrisht fillon me transparencën që mund t'i bëhet nga procesi hapjes dosjeve gjithë praktikave terta dhe antiligjore, pse jo dhe me karakter në gjykimin tim terrorist që ka ushtruar sigurimi i shtetit mbi këtë grup social dhe politik të shqiptarëve. Një nen specifik në ligjin për hapjen e dosjeve i krijon premisën e duhur të gjithë institucioneve kushtetuese dhe të gjithë institucioneve të pavarura që në mënyrë të drejtë për drejtë të kenë mundësinë të kërkojnë informacion mbi pasatinë e figurës me një kandidat të caktuar dhe bazuar në informacionin që marrin, pastaj ka ligje specifike që janë mbi kontrollin e figurës etiko-morale të një kandidati dhe në qoftë se kandidati X ka një të shkuar me sigurinë e shtetit, se ka qenë pjesë e tij. Bazuar vetëm në këtë element, gjithë institucionet kushtetuese, çdo institucion i pavarur, e ka të drejtën thotë që ky kandidat nuk mund të zgjidhet apo emërohet për këtë pozicion, pasi është implikuar me ish sigurimin e shtetit. Ish të përndjekurit politik kanë protestuar shpeshherë si një kategori e lënë më njanë, nisur që nga dëmshpërblimi tyre monetar dhe moral. Zvarritet nga politika shqiptare dhe institucionet kanë vonuar të gjitha procedurat për të marrë këstet e kërkuara. Drejtori Institutit të ish të përndjekurve politik shpjegon edhe mënyrat që janë ndjekur dhe pondiqen për dëmshpërblimin e kësaj kategorie sociale. Fakti që shumë prej ish dënuarve nga vetë dinamika jetës janë në vjetët e fundit të jetës dhe deri në vitin 2014 të gjithë kishin marrë dy këste, është menduar që t'jepet përparësi kësaj kategorie me qëllim që të plotësojnë nevojët e tyre më imediate të mundshme. Këtë sens ne kemi arritur që përgjatë
këtyre një viti e gjysmë, se ndryshimet ligjore kanë ndodhur në shtator vitit 2014, tu jepen kategorisë parsore, pra ish dënuarve që jetojnë, deri tek kësti i 5. Disa prej tyre se kanë marrë ende kësti e 5, sepse 5 kategoria parsore përcakton disa nën kategorizim. Dhe të gjithë ata që janë mbi 65 vjeç që kanë marrë kësti e 5, ata që janë në 65 vjeç ende se kanë marrë kësti e 5. Por do fillojnë ta marrin nga muaji në vijim. Dhe më pas, mbasi të shpërndahet kësti i 5, do filloj shpërndarja e kësti i 6 për gjithë. Ndërkohë sa i përket trashëgimtarëve, sigurisht që nisën nga fakti që vetëm 30% e fondit të alokuar nga buxheti për këtë kategori i kalon trashëgimtarëve, natyrisht që trendi i dëmshpërblimit për ta ka qenë disi më ngadalë. Dhe aktualisht janë duke u shpërndar këstet e dyta për gjithë ata që nuk i kishin marrë këstin e dytë. Pavarësisht përpjekjeve të shoqërisë, politikës dhe institucioneve që janë bërë në drejtim të rehabilitimit të ish të përndjekurve politik, këto përpjekje kanë pasur shumë pak ndikim në jetën atyre që vojtën dhe pasardhësve të atyre që vdiqën në regjimin diktatorial komunistë.